Po duket nga ana tjetër se skuadra e Marokut ka paraqitur një ankesë në FIFA, ndërkohë që tifozët kanë kërkuar që gjysmëfinalja me Francën të luhet sërish. Sa shanse ka të ndodhë diçka e tillë? Ja, nuk besoj se ndodhin këto në një kup bote, do të ishte vetvrasje organizative që të ndodhin këto. Nuk e di se kush është pretendimi, por nuk besoj se majsa kemi parë, nuk e di për çfarë arsye mund të jetë bër, por nuk besoj se është e mundur, nuk besoj. Është shanset janë zero, 5 orë, 6 orë para ndeshjes, shanset janë zero që ti të përmbysësh komplet kupën, nuk besoj. Nuk e di çfarë thashë, përsisht, nuk e di kush motivi, po çfarë do lloj motivi që të ketë, nuk është diçka që përsëritet.